Në Shqipëri ka një shqetësim qytetar në rritje mbi gjuhën që përdorin partitë politike. Kjo ka nxitur përfaqësues të disa institucioneve të pavarura dhe shoqërisë civile që me ndihmën e Këshillit të Evropës të monitorojnë fushatën zgjedhore për zgjedhjet parlamentare të 25 prillit. Ata kanë hartuar një kod etik që është firmosur nga partitë kryesore, i cili synon të parandalojë dhe të evidentojë përdorimin e retorikës së urrëties dhe të denigrimit nga subjektet zgjedhore dhe kandidatët e tyre. Komisioneri për mbrojtjen nga diskriminimi, avokati i popullit dhe Këshilli Shqiptar i Medias që përbëjnë aleancën kundër gjuhës së urrëties të mbështetur nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve dhe Autoriteti i Mediave Audiovizive konstatojnë disa problematika. Vjen tre një gjuhë papërshtatshme që përdoret nga eksponentë ndryshëm politik, nga forcat ndryshme politike, çka është shqetësuese, sepse në pjesën më të madhe adresohet pikërisht në grupet më të pamundura dhe më vulnerabël në shoqërinë tonë. Kam parasysh këtu personat masivisht të kufizuar, kam parasysh këtu grua, komunitetet rome dhe egjiptiane. Ndoshta jo e përkufizueshme në terma konkret si gjuhë urrëtie, por gjithsesi një lloj tejkalimi i përdorimit të gjuhës dhe një lloj papërshtatshmërie, e cila kënd vështrimin tim është dhe shumë mirë evitueshme nga eksponentët e ndryshëm. Avokati i popullit bazuar në monitorimin që po kryhet, thotë se është vënë re një retorike ashpër në fushat. Zonja Erinda Balanca shprehet se ajo është nxitur nga Partia Socialiste dhe se në disa raste sipas saj ka kundër përgjigje po me të njëjtën gjuhë nga kundërshtarët politik. Skleroz. Mama, nuk ka ndonjë shpresë që ti kthehet kujtesa gjyshes? Berisha. Çfarë viti jemi neve? 2021. Dhe Berisha akoma kandidon për deputet. Duke ju referuar konkretisht këtij spoti, të cilit i bëri Jehon në llogarinë e tij në Facebook, kryetari i Bashkisë së Kryeqytetit, njëkohësisht drejtues politik i Partisë Socialiste për qarkun e Tiranës, avokati i popullit mendon se ky është një shembull i denigrimit të personave që vuajn nga problemet të shëndetit mendor. Në fakt, spoti ishte një spot shumë shqetësues, i cili përmban problematika në dy nivele. Problematika e parë është vënia në fokus të këtij spoti me konotacion negativ të një problemi shëndetësor. Në asnjë rast një gjë e tillë nuk duhet të bëhet. E dyta ka të bëjë me atë se stigmatizohet një grup i tërë shoqëror, duke u pretenduar se personat e moshës së tretë nuk duhet luajnë një rol aktiv në vendimarrje politike në Shqipëri. Edhe Këshilli Shqiptar i Medias ka evidentuar raste shqetësuese të përdorimit të gjuhës së urrëties dhe denigrimit. Gjuha e denigrimit mund të përfshijë shumë grupe. Drejtohet kundër grave, ne pam prezantimin e kryeministrit, ishte targetuar një kandidate vetëm sepse është grua dhe me qëllimin për ta denigruar si femër. Për shembull, pash një spot publicitar ku stigmatizoheshin njerëzit me probleme me smundje. Pra, stigmatizimi dhe gjuha e urrëties mund të jetë edhe bazuar mbi smundjet. Sikur se mund jetë etnike, kur ti përpiqesh të fusësh konflikt duke thënë ky i grekëve, ky i çamëve dhe duke i përplasur bashk, dhe ne nuk kemi pse habitemi nëse njerëzit në nivel lokal apo periferik janë agresiv, janë të dhunshëm, sepse ky është mesazhi që marrin dhe kjo është gjuha me cilën ushqehen. Kandidati demokrat për deputet në qarkun e Tiranës, Agron Shehaj, thotë se Partia Demokratike e ka shmangur gjuhën e urrëties. Ai nuk mohon të ketë patur edhe raste kur përfaqësues opozitar sulmuar nga kundërshtarët, siç thotë zoti Shehaj, të kenë reaguar negativisht, por në asnjë rast sipas tij kjo nuk nxitet dhe mbështetet zyrtarisht nga Partia Demokratike. Qëllimi i përdorimit të gjuhës së urrëties edhe përdorimi i sulmeve personale është i qartë, është vendosja e vëmendjes nga çështjet e rëndësishme të Shqipërisë, që janë papunësia, korrupsioni, largimi i të rinjve, mungesa e mundësive, në debate të lidhura me akuza banale, po flasim për një fushat denigruese dhe intimiduese, ka një strategji nga prapa, nuk është rastësi. Këshilli Shqiptar i Medias thotë se pas retorikës së ashpër në fushat, shihet pa aftësia për të prezantuar ofertat politike. Është një fushat evobekt, sidomos në ide dhe sidomos në oferta politike. Unë jam i shqetësuar edhe si qytetar për këtë, sepse unë pres të di si do qeverisim nesër, dhe nuk pres të di sa gallata xhi apo sa batuta xhi është njëri apo tjetri. Dhe kjo gjë mua nuk po më ofrohet. Dhe ky është një problem i madh, i cili dëmton sidomos komunikimin, dhe Shqipëria nuk duhet të ishte kështu dhe komunikimi jonë nuk duhet të ishte i tillë. Avokati i popullit konstaton se ndjeshmëria qytetare për ta refuzuar agresivitetin politik është rritur dhe se njerëzit po orientohen drejt alternativave.
alternativa e cila uni jap si politikan, popullit, e shtresuar për se cilin grup dhe për se cilin kategori, është ajo e për të cilin ata duhet në votojnë. Dhe sigurisht që nuk besoj se qytetarët do të votojnë do kënd për shkak se vetëm shan të kundërshtarin. Dhe një gjëti në fakt edhe nuk duhet jetë, shumë kollajt shash, është realisht shumë kollajt shash. Zëri I Amerikës ju drejtua dhe zyrës së shtypit të kryeministrit lidhur me problematikën e përdorimit të gjuhës së urrëties në fushat, por nuk mori përgjigje. Pas pak ditësh, më 25 prill, qytetarët shqiptar do t'i drejtohen kutive të votimit për të zgjedhur përfaqësuesit e tyre në parlament. Shumica e majtë qeverisë kërkon një mandat të tretë dhe grupimi I djathtë synon të vinë në pushtet pas një qëndrimi 8 vjeçar në opozitë. Koalicioni kundër gjuhës së urrëties mendon se mbështetja e standardeve etike nga partitë politike është thelbësore për të siguruar integritetin e demokracisë shqiptare, jo vetëm në arenën elektorale, por edhe më gjërë, në kuadër të proceseve politike dhe shoqërore. Për zërin e Amerikës, Mimoza Picari, Tiranë.